ka pas situata që dhe në kushte jo të mira të detit gomone me refugjat që tentonin të kalonin për në zonën evropiane. Momenti i shpëtimit atyre personave ku në gomone ndodheshin diku te 40-50 vjet, u kish gra dhe fëmijë që vetëm bërtisnin, ishin të meruar, ata fëmijët e vegjël që tentonin të ikin te ania që do i shpëtonte, që hidheshin në një mënyrë. Domethënë ajo ka ngel në vëmendjen time që ka qenë situatë pak delikate.